Atletja shqiptare Luiza Gega ka deklaruar në një intervistë televizive së fundmi se ka kaluar një gjendje depresive kur ka qenë në Kenya. Ka qenë në fakt një periudhë edhe depresive që më desh të kaloja për 4 muaj në një vend të huaj të pasigurt, siç është Kenya, tha ajo. Pikërisht në këtë vend ajo ka treguar se ka pasur edhe një rast kur dikush ka tentuar t'i futej në dhomë, por atë natë ajo nuk ka qenë aty. Tentativë që futen për të vjedhur në dhomë ka qenë histori në pandemi. Ne jetonim në një qendër në Kenya. Trajneri kishte dhomën e tij e untimen. Unë atë natë do të rija tek vajzat nga Ukraina se kishin një shtëpi të madhe. Ai kishte dëgjuar zhurmën e më shkruan. Ke ardhur sonte? I them jo. Aty e kuptoj që dikush po tentonte. Kishte qenë roja që na ruante qendrën. E pyetur për momentin motociklet, që ajo ka treguar si tip është nxituar dhe ka dërguar një bisedë me screenshot, pikërisht bashkëbiseduesit që nuk duhet ja çonte. Pjesa kur i bë, edhe screenshot bisedës, edhe ti duhet ja çosh, por ja çon, nuk ka ku e ke mendje në gocë. Jam shumë natyrë agjituar, jam personi që nuk po mban vendi e nuk i mendoj gjëra dy herë, tha ajo në një intervistë. Një pyetje tjetër që ai ka dërguar ndonjë mesazh personit të gabuar ndonjëherë, ajo tha: "Mendos shpesh, edhe me mesazhet që shkruaj nga nxitimi. Tentoj t'i hap derën makinës së tjetrit. Më ka ndodhur në disa raste dhe jam shumë e sikletshme." Kampione e Europës, Gega ka rrëfyer se në aspektin e jetës personale nuk ka një pozicion të qartë se ku ndodhet. Pyetjes nëse është një lidhje, ajo u përgjigj: "Si e dëshiron përgjigjen? Po apo jo?" Edhe kështu edhe ashtu, nuk është se kam as po e as jo.